Që në moshën 16 vjeçare un kam filluar që të mbaj agjërimin e matemit, që janë 10 ditë të plot azie, që ne bektashin t'ja dedikojmë dëshmorëve të Qerbelas, të cilët nuk janë ishin 72 me në krye i mamisenin dhe për shumë ditë me radh kanë qëndruar të pangrënd dhe nuk konsumonin ujin. Sigurisht rregullat janë që ne nuk duhet të konsumojmë produkte që nuk janë të tokës, pra ne konsumojmë produkte që vinë nga toka, perime apo fruta. Dhe nuk konsumojmë në asnjë nga ditët ujë. Brunilda Gorovelli, ashtu si shumë besimtar bektashian të tjerë, kanë çelur matemin, agjërimin e tyre që zgjat 10 ditë. Brunilda na tregon se ditët e agjërimit kalojnë shumë shpejt dhe as temperaturat e larta nuk e zbehin dëshirën për ta mbajtur këtë regjim. Të jesh besimtare dhe të jesh e tarikatit bektashi, besoj jo vetëm për mua, që jam në moshën 32 vjeç sot, por edhe dikush që është më i vogël se unë apo më i madh se unë, mund të mendoj që është e vështirë, por me lutje dhe me dëshirën shumë të madhe të shpirtit, ja dalim dhe na duken 10 ditë shumë të shpejta. Sigurisht ne në këto 10 ditë lexojmë edhe Hadikan, që është libri jon, ku tregojnë të gjithë historitë nga profeti Adem deri në ngjarjen e Qerbelas. Kryegjyqi botëror i bektashinve Haxhi Dede Edmond Brahimaj në këtë ditë nda unë një mesazh të rëndësishëm me besimtarët për të rikujtuar kështu veprën e sakrificës, paqes dhe demokracisë. Ne bektashit dhe alevit e gjithë botës mbajmë matem, ditë dhe zis. E këto ditë ku ra dëshmori ma Myseni me 72 dëshmorë për të vërtetën, për dashurinë, për paqen dhe mirësinë mbar njerëzore. Ata dhanë dhe jetën për të vërtetën, ata dhanë dhe gjithçka të tyre që e vërteta të dalin në shesh duke luftuar 10 ditë pa ujë. Mbas këtij agjërimi 10 ditor që bektashit mbajnë, ne bëjmë një ëmbërsi të përbotshme të përmoshme për të rikujtuar veprën e tyre të sakrificës, të paqes dhe demokracisë mbar njerëzore. 10 ditëshi i matemit përmbyllet me festën e Ashures, ku besimtarët marrin dhe bekimin e kryegjyqit botëror bektashian për të vijuar më pas me festime me njëri tjetrin.